Në treqet e pakicës në Durrës, prodhimet të ndryshme të stinës vijojnë të rëndojnë qepat e plerësve. Tomatja, kastraveci, speci, karota, qepa, patatja dhe perimet të tjera çdo ditë i qenë me çmime të ndryshme në treg. Ndonse prodhimi i produkteve është në kulmin e ti, çmimet mbeten të larta, krahasuar me të ardhurat. Nga vëzhgimi i kryer u konstatua se çmimet e frutave perimeve ndryshojnë me një diferencë nga 10 deri në 50 lekë sipas zonës dhe tregut, megjithatë prodhimet e stinës vazhdojnë të jenë të larta. Sipas tregtarëve, nuk janë ata që i rrisin çmimet. Nga ana tjetër, e gjithë kjo bie mbi xhepat e konsumatorëve që në verë supozohet të konsumojnë edhe më shumë perime dhe fruta. Qytetarët me të ardhurat minimale dhe pensionistët janë ata më të ndjeshmit ndaj çmimeve të produkteve bazë, ndërkohë që duket se pak kush e vëre abuzimin e tregtarëve me çmimet.